si që është mëftiu i Korçës, si që është mëftiu i Elbasanit, si që është mëftiu i Durrësit, gjithashtu. Por ky mëfti është autoriteti kryesor në qytetin që gjendet, autoriteti kryesor fetar. Dhe ai ka nën mbikëqyrje të gjitha objektet e kulteve të atij qyteti, çfarë ka xhamie dhe qendra të cilat gjenden pranë këtyre xhamive. Dhe në këtë rast bëhet fjalë për xhamin e Namazgjas, e cila u fol këtu, është një kompleks i madh. Ka shumë, të themi, vet kompleksi ka nevojat e tij për nëpunës të shumë për njerëz që do të shërbejnë dhe ka nevojë që të kontrollohet dhe vendimi që ne kemi marrë bashkëbisedime e sipër është që xhamia e Namazgjas të jetë në kontrollin e qytetit në cilin ajo gjendet, që është Mftinia e Tiranës. E Tiranës, po. Dhe në krye kujdestar çfarë bën? Në krye të drejtues kryesor i kësaj xhamie, i këtij kompleksi, ta themi sepse ka shumë rëndësi ky fakti që është kompleks, i këtij kompleksi të jetë Mftiu i Tiranës. Në këtë rast Mftiu i Tiranës është Zotëria Fort i nderuar, Hoxha i nderuar, Zotë Bilal Teqa, Gazben Teqa, ose si një ndryshe. Dhe krye kujdestar do të thotë që për çdo gjë në atë kompleks do të jetë përgjegjës ai, sepse ka një fondacion i cili përbëhet nga me një borë. Pra, nga çfarë përbëhet? Nga shqiptar dhe turq? Nga shtatë antar në krye të këtij bordi është Mftiu i Tiranës. Okej. Tre prej këtyre antarëve do të jenë nga Komuniteti Mysliman i Shqipërisë. Dhe tre do të jenë nga pala ndërtuese. Kjo në fakt është. Dhe kjo është normale që të jenë tre nga pala ndërtuese tani që të jenë tre turq? Kjo është një ka ndodhur ndonjëherë më parë? Pala ndërtuese do të jenë tre turq? Ndodhin gjithë botën. Xhamia e Washingtonit, jo se lejon. Jo për ta kuptuar, ose Xhamia e Washingtonit, që është tre herë më madhe se kjo, që kushton 100 milionë dollar, që është inauguruar nga presidenti Erdogan në vitin 2016. Menaxhohet gjithashtu nga një fondacion që ka 2-3 amerikanë, pra musliman amerikan dhe ka 2-3 musliman pra të fondacionit që vijnë nga Turqia ose janë turqë që jetojnë në Washington. Xhamia po ka që madhe në moskë, që kur ka kushtuar 110 milion euro dhe ajo, jo 160, është më e madhe kjo e moskës, që është nga presidenti Erdogan 2016, është po ashtu. Për gjatë gjithë ditës kam dëgjuar. Po të hymë historinë e islamit, jo në Shqipëri, po ku do në botë. Islami ka qenë i karakterizuar edhe nga prania e VKF-eve. Ose e fondacionet, themi. Edhe VKF-et menaxhonin jetimore, shkolla, ku diun mensa publike, ose të gjitha këto mund të ishin pjesë një kompleksi ku ishte edhe xhamia. Edhe VKF ishte fondacioni. Ky kishte prona për të menaxhuar të gjën. Pra, dyqane, toka, ara, ku diun. Pra, është një lloj tradite e islamit të menaxhimit të këtyre komplekseve me fondacione. Edhe ata që janë, po themi njerëzit me rol më të madh fondacion, patjetër që do marrin pjesë te bordi fondacionit. Si puna e shoqëria aksionare. Dakor, sot për gjatë gjithë ditës, nuk e di asim sot për gjatë gjithë ditës kam dëgjuar. Edhe funksionar, edhe besimtar të tjerë. Ka historian të madh osmanolog të madh, Vexhibu Araja. Ai ka shkruar gjithësisht për traditën e VKF-ve. Nuk i si në ti thua që është normale që të menaxhohet kështu xhamia e Namazgjas, gjysmë shqiptar edhe gjysmë nga Turqia. Mirë, po sot jetë të tapun fjalën më njëherë. Në Shqipëri është problem, në Shqipëri sot i flasim. Se sot kam dëgjuar për gjatë gjithë ditës që thuaj rëndom që në Shqipëri të gjitha objektet e kultit, qofshin xhamia, qofshin kisha janë ndërtuar me donacione të tua. Por që kjo nuk ndodh. Altoni, Altoni mund ta di më mirë. Një xhami në Belsh, xhamia e Belshit. Që e diun sepse kam njerëz të mi atje. Kjo është xhamia e madhe, menaxhohet nga një fondacion i till, i cili në përmbajtje e tij ka 2-3 njerëz, 2-3 besimtarë që janë origjinë nga Pakistani dhe nga India. Kjo ka 40 vjet, 30 vjet sa ka kujtim, se që kur ka nisë punë, që në 30, që në 93-94. Okay. Pra, mund të ketë raste tjera. Dhe kjo është normale, sepse fondacioni, do të kemi mësuar gjë. Komunitetet fetare në Shqipëri, edhe të krishterët, edhe muslimanët, nuk është se janë të pasur, janë të varfër, dinë që ka xhallar që paguën 150 lekë muaj, 150 lekë vetra. Apo jo Alton, ndoshta, mund më korrigjosh. Pra, nuk kam para, ka VKF-e që i ndihmojnë, i menaxhojnë, i financojnë dhe ai do ndërtoi një bord. Sepse presupozohet që këto janë dhe kështu është në fakt. Këto janë kontribute vullnetare. Do të thonë, ky nuk është një aktivitet fitimprurës. Jo, skuqtoj. Ideja është që janë qendra spirituale, qendra shpirtërore, qendra të besimit, janë realisht pronë e komunitetit besimtar, si pronë, në kuptimin e pronës. Nërsa në kuptimin e menaxhimit, nuk ka asgjë të keqe që fondacionet këshu është, kështë ligji për fondacionet, edhe ligji joni fondacionave, këshu thotë që në bordin themelus të fondacionave, egzistojnë donatorët, ata që kontribusit, po themi, po që po themi donatorën kuptimin e fjallorit legal civil, janë kontribusit,
ata që e kanë ndërtuar janë kontribut, jo ndërtuesi, ndërtuesi është një firmë shqiptare, po ata që e kanë dhuruar gjë, ëh, që e kanë bërë dhuratë komunitetit musliman këtë gjë, sigurisht që është shumë normale që të jenë në përbërje të këtij fondacioni, dhe sigurisht edhe pjesa tjetër janë kontribus në punë të përditshme. Sigurisht që Mufti i Tiranës është kontribus në punë të përditshme, edhe në kuptimin e autoritetit, po edhe në kuptimin e autoritetit atraktiv. Absolutisht. Sepse në kuptimin e kur ti kërkon të lidhësh kontratë me dikë, do ta firmosë dikush atë kontratën. Apo në këtë kuptim nuk kanë gjë të keqe për të. Edhe te komunitetet e tjera, kështu është. Un kam informacion që kështu është. Jo për ta kuptuar, sepse thash kisha edhe në hierarkinë e kishës katolike, kështu është. Janë priftëri nga Italia që janë pjesë e fondacionit. Ka edhe fondacion, shumë ka rastin për paraqitje dy-tre kisha, kështu nuk kanë gjë për të. Ata janë kishë katolike, por i ndihmon me shpenzimet e nevojshme. Ai që kontribon, sigurisht është gjithmonë pjesë e strukturave menaxherale. Se është pjesë e kontributit. Pra për sa kohë Turqia ka qenë donatori kryesor për ndërtimin e kësaj xhamie? Ju thoni që është krejt normale të jetë pjesë e këtij fundacioni që do drejtojë xhamin e namazjes. Po nuk e ka Erdogani benzin nga xhepi këtë lek. Jo, komuniteti më thonë se kanë zer. Ka menaxhuar një po themi donacion. A rrezikon që xhamia e namazjes të jetë nën kontrollin e qeverisë turke në këtë mënyrë apo jo? Shiko, po të hym kështu hipoteza. A mund të ja ta zëm tjetër kontrollin? Ne ta vazhdojmë pak bashkë. Ja ta zëm është. Pastaj ku shkon kë? Ku shkon? Ja sot kam dëgjuar për shembull për fejsues edhe të komunitetit që thonin mund të mbahet një tani nuk e di si i thonë në gjuhën e komunitetit musliman, po një mesh, po themi, dhe të predikohet një ligjërat kundra Izraelit, fjala bie. Çfarë ndodh? Për shkak nuk kemi xhami, kemi politik. Okej, s'mund të ndodhi. Se i kam dëgjuar këtë është ndaluar me këtë Turqi në Okej, ndodh. Ja kanë kodin e komunitetit musliman. Ligjërat mund ndodhi edhe ke një xhami e cila nuk i përket Turqisë. Nuk po bën një ritual besimtar. Pra nuk ka një rrezik që xhamia jas të kthehet një xhami nën kontroll më shumë të Turqisë sesa tonin. Ka një sall shumë të mirë, katedrala ortodokse. Shumë mirë. Shumë pa. Aty bën evente politike. Edhe jo evente politike, po të shohim në libër shtëpi aty, themi që aty ushtrohet politik, jo. Ai ka dhënë një sallë me qira, që fare mirë edhe tek xhamia e re, do të ketë sallë, besoj. Po, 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 edhe atje imami i përkatës marr një ligjërat që quhet hutbe dhe ajo hutbe nuk mund të jetë sipas qefit të imamit. Pra nuk është imami ai që vendos në mënyrë arbitrare që do thojë çfarë të dojë. Pra ka një lidhje përgjithshme se ku konsiston. Po flas për gjëje tonë shumë po. Pra a rrezikon shikoj. Është kjo që tha edhe Ylli edhe Platori. Pra mund të dalë një hoç në Gramsh ose një prift në Shkrapar. Thoj çfarë doje, kupton, marrëzira kjo. Është kuadër të faljes. Kjo mund të ndodhë, kupton, edhe ndodhë. Edhe ka ndodhur. Ka ndodhur, mund të ndodhë. Ka ndodhur në Shqipëri. Absolutisht po. Ka pasur edhe njerëz të cilët janë. Kjo është gjë në një farë mënyrë janë përfshirë në ligjërim, në ligjërim politik. Komuniteti Musliman i Shqipërisë ka një kod në lidhje me komunikimin publik, sepse nuk mundet që të dalë një tazëm imam, një përfaqësues, edhe të ligjëroj në çfarë do lloj teme që ai të dëshirojë në mënyrën që ai, në mënyrë edhe temat fetare, ai nuk mundet që t'i ligjëroj siç është në një vend tjetër, duhet të jetë konform themi edukatës kulturës, për po, kulturës muslimane në Shqipëri, përndryshe pastaj ato marrin vërejtje, marrin gjëra të tjera, domethënë kalohet në masa që komuniteti këto i ka zbatuar gjithmonë, pavarësisht se këto ka ndodhur shumë rrallë, domethënë. Edhe unë nuk besoj që do të marrë dikush guximin dhe ta bëj këtë në namazja, sepse këtu thjesht fakti është me sy të publikut. Thash herë, mund të ndodhi në xhami ku diun në Shkrapar apo në kishë në Dukagjisë. Mirë se është ngritur sot ditën e sot me ky shqetësim, pra nuk e bëra pyetjen nga hiçi, është ngritur sot ky shqetësim që mund të ndodhi që në xhami të ketë më shumë influencë shteti turk sesa shteti shqiptar, për shkak edhe të kësaj zgjidhjes me fondacion. Pastaj se sa që ndrojnë, fondacioni janë të gjitha entet, të gjitha entet fetare,
ligjërisht janë fondacione sot të regjistruara. Mos kemi asnjë dyshim për këtë gjë. Kështu funksionon, është vetëm një formë legale që t'i njohë shtetin si person juridik. Pastaj institucionet e besimit, hierarkitë e besimit brenda komunitetit kanë tjetër gjë. Vetë rregullohen dhe nuk ka punë ligji aty. Nuk ka nuk është në një shqetësim. Çfarë ndodhi? Kjo është e rëndësishme. Çështja e vetë rregullimit. Jo, vetë rregullohen siç e kanë ata protokollet. Në çdo moment mund të ketë rrymë, ndikime, aspekte të tjera, por që me kalimin e kohës gjitha nëse hyn në rrugën në shinat institucionale, padyshim që do ketë vetë rregullimet e tyre. Edhe ka një evolucion të brendshëm, edhe shoqëria, edhe besimtarët, edhe komuniteti hyn në linjat tradicionale, jo në ato aspektet emocionale të momentit dhe të ndikimeve që mund të ketë për shumë dëshira për një idhull apo për një lider të caktuar që u bërë fitim. Një gjë dua të kuptoj, çfarë ndodhi? S'ma bëre pyetjen. Jo, ta bëj pastaj pyetjen. Çfarë ndodhi që sot u zgjidh? Çështja dhe u inaugurua më në fund xhamia e namaz gjatë. U mbajt 5 vjet. Çfarë ndodhi tani? Ka qenë vështirë ishte të gjejë edhe përpara kjo zgjidhje? Me mëftiun e Tiranës, me fondacionin, që se kjo që nga kaq normale, që dëgjëm që jam një deputet, unë jam gjëra që janë, siç i di unë tull. Ka patur përpjekje, në dinin time, në këto vite që dëgjën të di marrveshje. Dhe formulat e ofruara nuk i kanë pëlqyer. Kujt? Palëve në ngërç. Tash di tash që gjëra që pa në ngërç ka pra. Turqia dhe komuniteti musliman. Këto janë dy palët në ngërç. Turqia ka pretenduar dhe pretendon. Çfarë ka dashur Turqia që si ka pëlqyer komuniteti musliman? Shoq, Turqia ka dashur që në krye të xhamisë së namazgjas, të mos vendosë dikush që ata mendojnë se është në influencën e Gylenit. Gyleniste. Okej. Okay. Ka dalë kjo më bursë, jam shumë kurioz ta kuptoj. Nuk ka dalë asgjë. Si thon Gylenist? Nuk ka dalë. Është vetëm nga Roma, mundi po. Në kod për informacion se rrafe politike janë gjitha. Po sigurisht që rrafe politike. Po tani ne jemi detyruar të komentojmë rrafe politike. Ashtu është, ke shumë drejt për këtë punë. 100% e sigurt që thotë. Kjo është rrafe politike. Po thonë se me që është lëha politika, ato komentojnë dhe ne. Pra ka patur lëha politike që qeveria turke nuk dëshironte që ajo që do e mbrojtë ishte në një lloj influence gjerëniste. Pse Erdoani i kërkon gjithmonë Ramës të godas feton? Për ta kuptuar, kanë bazë. Kjo Ramës, ajo është ajo që kërkon gjithë Azerbajxhanin, është politika e tij, Nigerisë, Pakistanit, gjithë botës. Ku do ku ka është kjo tani është punë politike, nuk ka punë më me fen. Thjesht kanë politikë. Pse jemi përgjigjur ne më shumë se sa të tjerët? Kjo është një gjë. Ne mund të jemi përgjigjur më pak se të tjerët, se ne jemi vend në NATO dhe kemi ca linja të tjera të reagimit ndaj këtyre kërkesave. Pra për të përjashtuar gylenistët jemi përgjigjur më pak thua Turqisë. Kjo është një ndarje artificiale. Për ta kuptuar, unë nuk e di ra ka gylenistë Shqipëri unë personalisht. Ti mendon që s'ka? Nuk e di. Ka, përderisa ka një listë që thot Manjan. Ka listë, ama më keq se po pse ka gylenistë këtu? Po e përmendi dhe sot Erdoğan në konferencë me Rahim duke folur në një eter që ka paqartësi. Se edhe kur thot gylenistë, është ajo që thot ju, çfarë do të thonë gylenistë? Çfarë do të thonë gylenistë? Po çfarë do të thonë gylenistë? Ja marrë marrën tjetër. Po çka gylenistë? Po mirë, nëse s'ka gylenist, pse nuk e thot Rama që kemi gylenist ne? Ku s'kemi çash farrosim nga gylenist? Nëse do të pyesësh besimtarët e zakon që janë lodhë me këto 30 vite. Si intereson, po pra? Fare, më nuk e dhe përfare, po. Gjithë më thonë, gylenis quhet quaj. Nuk e di se quhet, nuk ka kuptim, po. Dikush që mund të ndjekë mësimit të Fethullah Gülen, ose dikush që mund të jetë pjesë e kësaj organizate ose kulit të Fethullah Gülenit. Tani hajde merr vesh tash kjo. Po aty në xhami janë protokollat e xhamisë më buçën Güleni ose Erdoğan is Güleni sa do të thotë. Nuk gjeni ke punë me hyjë njëri tash një besimtar gatuar të gramë. Apo një besimtar gatuar të Chicago tek këtë organizatë. Mund të ketë 6 muaj xhandar pastaj doli partizan. Tani sigurisht po vjen. Se the, jo, më the pak më parë që Erdoğan e kërkon kudo që të goditet fetoja, po në parlament bën thirrje në parlamentet e vendeve të tjera. Siç e bën këtu tek ne pra në thirrje kaq të hapur. Është gjë komplekse sepse qeveria turke pretendon, edhe mund të jetë kështu kjo gjë, por këtë kam një lloj bindje që mund të jetë kështu, që një organizatë okulte e ngritur nga Fethullah Gyleni infiltroi shtetin turk. Në një farë mënyrë, në policinë, gjykatën, prokurorinë. Kjo është pranuar botërisht. Por kjo organizatë nuk mund të ketë 8 milionë anëtarë. Ja ta jap më fjalën. Mund të ketë 200, 300, 500. Tani kjo mund të ketë influencuar, mund të ketë influenca të tjera, ke një shkollë në Pakistan, ke një, ku diun, ke një xhami në Gramsh, ke një kompleks medresesh në Rusi, pa fuskotës, nuk e di tash.